Thash hajde ja 2 minuta me këte se të rregulloj unë të. Veç hajde ja 2 minuta me këte se të rregulloj unë. Ha, Bisho, ha. Ha. Një sekond se jam live. Një sekond se jam live. Ec vetëm drejt aty lo. Hyra live me këtë telefonin tjetër se më maroj ajo. O ja, shi familjen pi dhe orë pshirë, ku jeti që shkrujte? Ku jeti që shkrujte që thot arrasën karin goj, kush jeti? Hajde të shifsha familjen goj, hajde. Hajde ti shifsha ropi, hajde ti, hajde, hajde, hajde njërin e ju që e mermenja. Tuaj shi motrat mbyth. O vlezrit e kurvave. O vlezrit e kurvave, y ti shifsha rop në pidh. Y ti shifsha rop në goj. Po jo më vllaj se më vjen inat mërë se janë fis qira. A kam internet? Po qa pre me rënë, o e kam, o ja u shi motrat në pidh, o mojra. O, ti, ja u shi familjet në gojë, po të thëmërë, jam tek pull, jam duke i, ka ta shofim herë, qa burrëri e kanë, ju a shifsha rot në pidh. Të shofim herë qa burrëri e kanë, o Klod Osmani, jam duke ik në Durrës, o të shifsha rot në pidh, o Fajer, jam duke ik në Durrës, o të shifsha familjen në gojë, o ti shifsha rot në pidh, o ti shifsha rot në pidh, rë. O ti shifsha rop në pidh, rë, rop qirë. Pidh motre, shifsha familjen në pidh. Merrni karin gojo. Ja, mund ta marr unë karin goj. Vin tjetri ta marr unë karin goj. Vjen tjetri ta marr unë karin goj. Vjen tjetri ta marr unë karin goj. Rrini, merrni karin goj me radhë, se do t'ju shi familjet në pidh. O vlla, nuk bi viktimu, viktim bi kur më kapin pa përgatit. Sot let më kapin, sot let më ishin ropt. Sot, me më kap, bravo ju qoftë, ju lumt kari. Keni kap sot, po, bravo ju sot, po, bravo ju qoftë. Qa të bëj kur jam me kurriz nga muri, s'di gjë, po sot që po iki vetë, u shi gratë në goj. Ose, hajde ta shofim, a mi qini, as mi qini. Yere pjedh ropsh, yere ropshir, yere pjedh motre ta qifsha babin mbyth. Pederast. Fisqir. Ropshir. Gruqir. Ku jetu shku? Ja tipshe fal jam tipshe të shirop në pjellë. Lushnjari mori para pukjant. Jo vlla, jo, se s'jam lushnjar që marr para pukjantun. Se pukjant janë çuna të mirë, janë çuna me sedër, janë çuna me namuz, janë çuna kardërra, e janë çuna që kanë bë vepra për Zotin. Jo pukjant, po dhe lushnjar të gjithë. E nuk përfaqësoj unë Lushnjën, e nuk përfaqëson një pukjan si ky Fajri pjellë robshi Pukën, edhe Klod Osmani Pukën, po ka një favor të mirë, se janë të dy nga Puka dhe unë ju aq shi gratë në gojë. Të dy janë nga Puka, kanë fis në Pukë, të dy rrinë Durrës, jetojnë Durrës, kanë shtëpiat afër me njëri tjetrin, ja u shi gratë në pjellë, të dy janë shok me njëri tjetrin, ja u shi gratë në pjellë, edhe po i shkoj edhe në Durrës, t'ju aq shi gratë në pjellë. A kupton? A kupton? T'u aq shi gratë në pjellë, robqira. E ta shofim, e dilet thuj nesër, jo s'del, s'del, rri me live myll, rri me live hap, atje në cep, yt shifsha familjen pjellë, ngele të fol si robqir, të bë intriga të përmen emër, të kap ky, të kap ai, të kap ai, i bën kafe stresit, unë i kam bë kafe këtij, ka yt shifsha familjen pjellë, ja shifsha rob të rrencit, yt shifsha rob në pjellë, o robqir. O ju shi familjet ngoja, keni sedër ju o robqira. O fajër, po të kam nxjerr videon të të marr motra kari ngoj me syze dielli mor ti shifsha rob në pjellë. Yti shifsha rob ngojo. O ta shifsha rob. Ja do të shkoj edhe te dyqani i motrës, o të shifsha rob. Te motra tjetër, do të shkoj te dyqani tash. Ti them ti e motra fajrit, po merr edhe ti kari ngoj me syze. Merre kari ngoj me syze, moj, të shifsha rob si motra madhe. Robqire! Merre kari ngoj me syze se të shiva rob në pjellë. Kush na bën ne intriga më ja shifsha rob. Kush na bën ne, kush na sha ne më ja shifsha familjen në pjellë. Si ka mundësi më vlla? Kush na sha ne më i shifsha motrën në pjellë. Kush na sha ne më ja shifsha gratë në pjellë. Kush na sha ne? Fajri, flet për sedër, flet për moral, flet për kapacitet, flet për për jetë rruge, unë ja shi robt, unë pa buk jam, po unë i hy tjetrit mrena shtëpi e vras. Po i ke pra të shifsha rob vrit atë që sedër, të shifsha rob në pjellë. Unë vras, dhe unë kam bë vepra, qa ve... O pjellë motra, a ke ra në burg për sedër, bje pra në burg për sedër. Po të ndjekin dy makina mrapa, o ja shi gratëre, sot, kush më kap sot, ju jap dorën, i them bravo që më kapët, mi shini robt, jam dhe robqirë, me më kap sot. Ça të bëj kur jam pa menje, kur jam i pa përgatit, kur se di se ça karin është të mnodh, vari karin. Aty s'kam ça të bëj, unë aty ju dal live, ju shaj, ju them, jeni robqira, jeni motrëshira, jeni besprema. Po sot ua shi gratë në pjellun e rëmë, po më kapët sot, bravo ju qoftë. Ju jap dhe dorën, them ju lumt kari. Ju lumtër kari, o pjell motra. Ju lumt kari, o ju shifsha familjen në pjell. Sot ju lumt kari, po më kapët. Sot, po me më kapët dhe sot, bravo ju qoftë. Qa rruge me mbloku o vlla, unë po të them jo a shi familjet në pjell, sot i thu kari në pjell. Ti thu kari në pjell. Po, ku më ha kari mu për fajra robqira, o vlla, motrëshira mër burr, robqira mër burr, pjell motra mër burr, fisqira mër burr, robqira mër burr, pjell motra mër burr, robqira mër burr. Qifsha rob pjell, robqirë. O vllai, e di unë që të rre fari, e di që të merr kari ngoj fari, po ja shi familjen në pjellë, ja shi motrën ngoj, o plak. A e kuptoni ju qa lloj popull robqir jeni ju që ndiqni farin, e thoni fari të rre fari është çun që ka bë burg. O vlla, bën tjetri burg, ere, dakord jam unë, se kanë halle njerëzit. Po jo me bë burg si robqim, e me dal të bëm si me sedër, me tu shi motra, kanë bë njerëzit burg, ere, po kanë bë për sedër. Po ty të shifsha rob, po të nxjerr videot e motrës gjithë Shqipëria, mor të shifsha motrën pill. Po ta qin motrën prostitut, mor të shifsha motrën pill. O Ardi, o të shifsha fisin goj o Ardi. O ta shifsha familjen. Po po mër pinjollo, po a je tu tall karin o pinjoll. Po mu më vjen inat o pinjoll, e di pse e bëj këto xheste kështu, se më vjen inati o qifsha rob. Si mund të jetë robi kaq pa sedër, kaq pa karakter, kaq pa burrëri, kaq pa moral, me ta degjeneru fisin, me t'i qi rob mbjellë dhe me dal këtu në internet me bë si me sedër. A e kupton? Por nuk ka lënë robër pa përmen, pa shpik, kot, kot ka kap ky, të ka bë ai, të ka rraf ky, ke bë këtë, ke sha Medin, ke sha Elin, je fut me Kozakun, ke bë karin pill. A e kupton ça kurve është tu u bashku me gjithë, me marrë karin gojë o robqim. Pse s'hyje live ti me këto para se me të qi robt unë? A e kupton si gjeni mbështetje ju o robqira, kurse unë vetëm kam nejt vetëm rrije vetëm do t'ua qi gratë, këtu në internet. Jashtë internetit jua qi robt me tek gisht. Po më vjen turp. Më vjen turp e ju qifsha motra të pillë. Më vjen turp e ju qifsha rob me i thënë robe, ça halli ke jam zënë TikTok. Jam zënë TikTok, i gara rrot kar, jam zënë në TikTok. Jam zënë në TikTok, i gara rob qim. Ke turp ti, po kam turp, po kam. Kam turp, si s'kam turp. Mos me të pas turpën e disa vetave ja kisha qi robt këtu që m'ja lut, aman t'ja u qi robt, jam lutën aman le s'është turp, se na vjen zor, qia robt. Ku zuren TikTok, karin pill. Ua, Bush Milano! Ju jeni pjellë motra, jeni robqira. Ju jeni pjellë motra, jeni robqima, jeni graqima. Oh, la mamma mia, deshna iku la macchina. Ik tjere, pjellë rob, që më thu mu bëri pajaqe, më të qifsha rob në pjellë. Ça bëre pinjoll, se se pata menjën, o pinjoll, komentoj edhe herë. Komentoj edhe herë, se se pata menjën, ose bëje pin. Lotët e tu si shime gjemba, o shime gjemba, o shime gjemba. oh, shifi në herë. O ti qiro, prap miku e pinjoll. Ah, man, të kam vlla bëj edhe herë se isha tu pa telefonin tjetër. Ah, man, me rëp shpia më pëdhe. Shifi në herë, ça shifi në herë? Shifi në herë pjellin e motrës fari, ça? Ça të shof? Atë videon të marrë karin goj me syze ajo, ça? Ça? Do të rrafi Edisoni, Edisoni Durrësit pash Allahun të rref. Pash Allahun të rref dhe është më i fortë se Fari, më besoni. Se dun rob më shumë, kurse Fari dun me jau qi motrën në pjell. O vlla, kush i vjen mrapa Farit? Kush i vjen mrapa Farit? Farit që thot kapun për ty, janë nja 2-3 robqima që kanë qef audiencën që rrinë si pjell motra dun me i përshëndet. Janë janë ça pjell motra që dun me përshëndet, dun me jau qi rob pjell që të thot ai kam i shok. Kam i shok, thot, a kupton që të thot kam i shok, që këshu, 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 këshu. Po, pjell rob, shty dun me t'i qi rob, të o rob qirë. Apo vjen Durrës, po n'Durrës, në Durrës po vi. O ta qifsha motrën o farë. Keni 2-3 mundësi, o të qifsha rob. Ti një, Klod Osmani 2. Ja u qifsha rob në pjell. Jeni të dy pukjan, jeni të dy rrini në Durrës, keni shpia, keni shok, keni kushëri, që o qifsha motrat në pjell. Dil më kapni se do t'ju qi robt edhe shifni show, robqira. Dil më kapni dhe shifni show se do t'ju qi robt. Kaq po them, jam tek pull. Jam tek pull, o kar. Asi gjë s'ka me vete. Asi gjë s'ka me vete, o të qifsha robt, jam tek pull. Kur them tek pull, tek pull, robqir. Ta qifsha të motrën që të punon ke muzeumi, o të qifsha rob në pill. Ta qifsha të motrën tjetër që të punon ke muzeumi, o të qifsha rob. Se shish ka salqi plaka ime. Ma nxirri video, ma nxirri foto që po ça dush ti që plaka ime shel salqi. O të qifsha motrën kurvë që të punon te muzeumi. Se ajo tjetra ka bë karrierë e ka qi rob dhe ka marrë karin goj me syze dielli. O të qifsha robt. Punon motra atje tu të shit bluza 7000 lek linja, o të qifsha motrën. Dy bluze dhe i gojore, o të qifsha rop në pidh. Dy bluze dhe i gojore, o ta qifsha familjen goj. Jam n'Durrës e ropqir. Ti qifsha rop në pidh. N'Durrës e ropqir. Jam n'Durrës e ropqir. O pidh motre, jam Durrës tek pull. Ja, s'kam në rop makinë. Ti qifsha rop në pidh. Jam Durrës, edhe ti qifsha rop në goj, ta qifsha familjen në goj, ta qifsha grun pidh, ti qifsha rop në goj, ti qifsha rop në goj, të qifsha motrën në goj, të qifsha familjen në goj nëse ma bën si Gucci, ta qifsha motrën në pidh, ta qifsha racën pidh nëse ma bën si Gucci. Më sjell policinë je ropqir, je ropqir, je ropqir. Nëse ma bën kështu ta qift zoti motrën, ta qift zoti rop në goj, ti qift zoti gratë e shtëpisë, nëse ma bën kështu, ta qifsha familjen në goj, nëse del dhe ti si Gucci, jeni ropqir, jeni krye ropqir. Gucci jo, se Gucci t'ja kam falë, se kam fol mrapa, vari karit, edhe pse kam shokun burg akoma për Gucci-n, që më arrestun atje në Fier, e prandaj nuk bëj me gabime me marrë njerëz me vete. E kam dat ruri vllai, Doni me mi qi rop mi qini, po më kapët sot, po më rrafët sot, ju jap çat ju doj kari, merrni dhe famë sot, merrni dhe audiencë sot, o kara, o ju qifsha gratë në pidh, merrni dhe audiencë sot e rop qirë, se do dale, di ça do bëj unë, me më rraf ju sot, do më thoni do të qi rop, do hy vetë nesër live, do më them, ore më qinë rop se jam rop qirë, ere, kar, mi qinë rop se jam rop qirë, do them, me më kap sot, ama, Me më kap nesër, me më kap pas nesër, me më kap kur menoni ju, ju qi motrat unë, se them keni kap pa menje, vari karin. A kupton ça them? O të qifsha rop, ha pa kraun 3 minuta. O pinjoll, o të qia rop, ma shkruj dhe herë o pinjoll, aman, kam vlla. O pinjoll, ma shkruj dhe herë. Më ka dhënë ky famë ropqiri, mo ja do të hap dhe mesazhet, nëse ju jeni kurva re. O ropqir, do të hap mesazhet nëse ti nuk më shkruan për ditë mu, aman futu live pash kok familjes, pash këtë, pash atë të vdekshi rob ose fut live. Okej, hajde pinjoll. Hajde shpejt. Hajde mrapa meje. Hajde mrapa meje. Ta qifsha motrën ngoj, ti qifsha ropt ngoj. Jam unë Xhemal Luka nga Puka, jetoj në Durrës. Ta qifsha motrën mes Durrësit, se në Pukë s'iki dot unë. Në Pukë nuk iki dot ere ropqir. Edhe ik si Klod Osmani në Lushnje ti nesër, dile bëj video 7 mëngjesit, thuj erdha në Lushnje, qiva ropt. Hidh videon dhe ik zhduku. O pidh motre! Jena live ere! Na, si bën tjetri me, shiko si bën me dorë, o karë, është durrsaka, jo të qifsha e rob në pidh. Bën me dorë. Bravo, thot që ja, qive motrën. A a e shef ere, motrë qirë. A e shef, o të qifsha e rob në pidh, durrsak pra është. Kardër, jo, vari kars, se ti ishte vari kars, ndalonte, thoshe, ça ke ti me farin? Po është patrioti jonë, i ti qifsha rob. Ngre dorë dhe bravo, thot se është rob qirë, thot na ka flliq Durrësin. O të qifsha motrën pidh. A kupton? A e kupton ere? Po qa pun ditësh o ju qifsha motrën, pun ditësh, pun ditësh mër të qifsha rob të kapet dhe Vladimir Putin o pidh motre. Pun ditësh kapet edhe Vladimiri o rob qirë. Pun ditësh. Në rregull edhe Vladimiri kapet. A kuptut? Muhabeti është sot ere, pun ditësh më kapni ju, dal ju shaj prap unë. Do dal aty si i pabes, do thoni ju jo më të rrafën më bëm. Po, më rrafët më bët, se isha në gjumë. Ju qi motrën, më erdhët aty, më hoqët çarçafin, më gjetët me bokse, e më rrafët. Më vut kështu te goja që është ajo Sprite për të zënë gjumi dhe më rrafët. E ju qi motrat unë. Kurse me më kap sot, me më kap sot, më qini ropt ju, dal edhe live prap n'darkë them, Ua mi qinë roptë se jam rop qirë ere. Pa edhe thoni jo, po mirë të qifsha rop dhe shkove dhe të qinë rop, po e them, shkova dhe mi qinë rop, bravo i qoftë. Sot po, pa jam me më kap në gjumë se ua qi gratun dhe jam tek pull. Nuk kam asi rop me vete, asi lloj robi, ja. Ja ça kam, veç veten, telefonin, edhe këtë dashurinë time këtu që kam kështu rroba, edhe kaq. Asi lloj gjëje. Asi lloj gjëje. A kuptut ere? Motërqirë, pjedhropsh, qifsha rop në goj, qifsha rop në goj, ti qifsha rop në goj. Pa i kem bagazh, jo, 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 o, o gjakftoht, aman o burrë, aman o, o gjakftoht, të kam vëlla, Të dhash unë famë ty, kujt i dhe famë ti mër të qifsha rob, unë ta kam lyt karin ty në privat apo ma ke luti mu, o të qifsha familjen pidh, aman futu, aman të vdekshi rob, aman vdek, jo vdek ta i aman, Të kam ça dush, mos e fut kozakun, se këshu jeni ju. Këshu jeni ju. Merre kozakun telefon ti qifsha rop në pillë fire. Merre kozakun telefon me që kozaku të ka thënë ty pse je pa audiencë Grecës se ka qenë me 300 veta. Merre kozakun telefon edhe ja qifsha familjen rrencit nëse kozaku s'më thoshte mu pse e fut Firein amanën e këtë dhe thoja e fut se gjynaf. O të qifsha rop në pill, o të qifsha rop në pill, o të qifsha rop në pill, o rop qim, o gru qim! Merre në telefon, se këshu jeni ju varikarin, varikarista, nga mrapa të shani ju, nga mrapa të shani, nga mrapa jam i keq, nga mrapa jam negativ, po pse s'del njëri qifsha rop tregoj mesazh që unë jam best friend, pse s'del njëri qifsha rop t'japi i fakt që unë i shaj rop, ha? Rop qirë, pse s'del njëri mor ta qifsha gru n'goj, O ropqim, pse nuk del njëri mor ta qifsha atë grun pill? O ti qifsha rop mbyth njëri, pse nuk del o ropqim? Me thën po are vllai, po ti e best friend ti shan rop, po ku ma kari, mo kar, unë nuk dal si ropqim si puna jote o Fire, tash i që e zën me mu, hy si pill motre e ropqim, pse si fuse njerëzit live deri djeti, po ti je kurv, o të qifsha rop, o të qifsha motre, një kurv. Ti je pill motre, je kurv, o të qifsha rop. Pse si fuse njerëzit deri dje live ti? E kupton çfarë lloj kurve jeti, u zure me mu, i fut gjithë. Gjasme, me më bëjnë triga me më unë ta qi motrë, unë jam ai që kam nejt tek pull, rri tek pull e ti qi rop tek pull, këtu në live. Mrapa live-it e shofim, në kur çohet kari. Ma gjeti në Europë, ma sjellti mu në Europë në Europë, ma sjellti mu në Europë Shqipëri. Ma sjellti mu në Europë Shqipëri, jo të qifsha Europë në pill. Ma sillti mu në Europë Shqipëri e ta shofim. Hare motre qirë, ke dhënë vepra ti, kam dhënë vepra unë, kam rraf unë, kam pre unë, i kam qi motrën unë, a e ke pa motrën time si e merr karin goj me syze dielli? Po e kam pa re motre qirë, e kam pa, o ti qifsha ropt, e kam pa, që e merr karin goj me syze dielli motra jote, e kam pa mër qifsha ropt, po nuk je burti, se ti jesh burti, ja u qi motrën atyre që të marrin motrën, atyre që ta punojnë, Atyre të që ta qinë me lek, bën burg për sedër, ose s'bën burg e na del tu si kardër. Por çaja që, kujt, kujt ja ke qi motrën ti të qifsha ropt, kujt? Kujt e re rop qirë? Kujt? Na folti ne si burr me sedër. Pse s'të kap ty Jashari? Pse s'të kap ty Mediseni? O Medo, pasha Allahun betohem Kuran, ti si të minisësh lek, mos si mos minisësh lek, unë nuk të çaj kurrë, do e më mbë më intrig me Medisenin. Ore dhe bën ti se Mediseni kurvësh, do fam, do audiencë Mediseni. Mediseni do audiencë, do kurv, është është do fam Medi, po pa 3000 veta live nuk i rruhet kari Medit, a kupton? Medisenit, po pa 3000 veta live nuk i rruhet kari. Edhe thot, bo, Greca djali keq, pse është Greca djali keq, o Med, o kurv. Pse se të kam majt krahun, se të kam respektu. A doli, tha i që par, a tha dje me Dyseni që ky do të shante, mu dhe mos me minis lekt, të betohem Kuran që unë kurrë nuk çaj, e doli dje të tha ta qi fëmin e vogël, ti qi rop, ta qi grun, tha pse s'minis e lekt. A e kupton e re? E më flisni mu për sedër, për moral. E...